Një kukull e Tiranës, një njeri që një pushtet të vjedhur, me dhunë policore, me presion dhe qytetarve, po përpiqet të instalojnë në përzyra. Unë sot dua të falenderoj në mënyrë të jashtëzakonshme drejtuesit e Partisë Demokratike dhe të Kupës, mbështetësit e Partisë Demokratike, qytetarët e Kupësit, që kanë shmangur një skenar të rrezikshëm për qytetin e Kupësit. Të forcat të shtuara policore, ushtarake dhe civile dhe kontingjente të krimit kanë patur vetëm një skenar në Kupës. Që si dhuratë ndaj kukullës së Tiranës në bashkinë e Kupësit, të shkaktonin konflikt civil dhe deri viktima. Unë falenderoj për mbajtjen, qetësin, pjekurin, mençurin e strukturave drejtuese të Partisë Demokratike, të mbështetjes të Partisë Demokratike, të qytetarëve të Kupësit, të cilët edhe pse të revoltuar, nga të indignuar për këtë përdhunim që i bëhet këtij qyteti, për këtë fyerje që i bëhet këtij qyteti me vlera për liri dhe demokraci. Me gjithë të revolt kanë arritur të vetë përmbahen duke dështuar lartë shpirtin e tyre fisnik, qytetar dhe pa tjetër besimin se Partia Demokratike, mbështetësit e saj, e shohin pushtetin jo si një qëllim në vetë vete, por si një mision për të shërbyer qytetarët. Sot në zyra që do drejtoj bashkinë e Kupësit, është instaluar njëri i cili ka më pak se 10% të mbështetjes popullore të qytetarëve të Kupësit. Është njëri me një mandat jo legjitim, është njëri me përmes një procesi të paligjshëm, antikushtetus, dhe si që kanë thëmë çdo fjale mençur dhe e shenjë që nga historia njerëzimit, që nga fillimet e historisë njerëzimit, asgjë e vjedhur, asgjë e vjedhur, dhe këtë po ja them Safedicit, këtë po ja them Edi Ramës, asgjë e vjedhur nuk do ta gëzoni. Çdo gjë e vjedhur do të bëhet shkrumë me hi. Ky është një pushtet i vjedhur, ky është një pushtet dhunus, si në Kukës, si në gjithë Shqipërinë. Partia Demokratike, qytetarët e Kukësit, si në gjithë Shqipërinë, do të qëndrojnë. Ne sot jemi në krah të tyre, ne sot jemi shpres fort në mbështetjen e madhe që kemi nga qytetarët, por dhe partnerët tanë të mëdhenj strategjik, e keqja do fyet. E keqja ku qytetarët do arrijnë të bashkohen, dhe do t'i bashkojnë, dhe do t'jemi pjesë e tyre, do t'a fyet. Kjo është një ditë e zezë për historinë e Kupësit, kjo është një ditë e zezë për historinë e demokracisë në Shqipëri. Sot është rikthyer dhe në formë dhe përmbajtje monizmi dhe shqiptarët, siç kanë bërë në 90-ën, duke u bashkuar bashkë, do të arrijnë edhe në 2019-ën të bëhen bashkë dhe të japin mësimin e merituar këtyre hajdutëve, këtyre uzurpatorëve, të cilët pushtetin e duan ta përdorin për të kënaqur dhe për të mbushur xhepat e klientëve, oligarkëve dhe për ta shtypur dhe për t'i hapur palcën e fundit të qytetit varfër, të vendit varfër, të varfër që të ketë qeverisën e graditës dhe aq të pasur në pasuri njerëzore dhe natyrore që ja ka falur Zoti. Edhe njëherë dua ta ritheksoj, falenderoj vetë për mbajtjen e mençurisë e kupsianëve sot, në rast se kjo revolt nuk do të ishte në mënyrë të mençur vetë përmbajtur, sot Kupsi do të kishte viktima. Dhe mbasi ishte ky skenari që Edi Rama, Safedici dhe shpura e lakeve që i kanë shoqëruar sot dhe kanë pushtuar Kupsin, ka qenë synimi i tyre kryesor. Kupsianët sot i mundën dhe me qytetari dhe me dinjitet. Ata janë të turpëruar, ata janë disa hajdut që po instalohen në mënyrë të dhunshme në disa zyra të cilat në fakt nga sot do të kthehen në komitet ekzekutive, nuk do të përfaqësohen me pushtetin dhe vullnetin e qytetarëve të Kupsit. Rama i! Ju faleminderit. Rase jo, ju faleminderit. Këmbak. Ka qenë kjo